Më do ta votoj votingun. Po apo jo? Mendimi yt personal. Mendimi im është që duhet t'i trajtoj si pjesë një paketi. Pra ti negocioj të dyja. Unë nuk i shoh vetingun dhe qeverinë si nocione përjashtuese. Në rregull. Jo, flas këtë moment, do shkoj vetingun për të votuar. Duhet shkoj ta votoj vetingun apo nuk duhet ta votoj? Duhet ta trajtoj si pjesë paketi, zëvon ti. Ta negocioj me bash. Frater nuk po e pyet se është qendrim politik. Mark, ç'do duhet bëj me vetingun? Unë mendoj që absolutisht një paket. Brenda një pakete. Sepse një qeveri, një veting bashkë me një qeveri teknik është garanci edhe për neutralitetin në reformën drejtësisë, sepse një nga shqesimet e palëve, të gjitha palëve përveç Ramës, po, leset, është po, jo, po, po, është shumë rëndësishme po. Kjo. Pra ti bën edhe paketën e sistemit drejtësie, është që Rama po përdor vetingun apo reformën drejtësie apo bordet për të spastruar kundërshtarët e vet dhe për shpëtuar veten. Pra një paketë që shpëton edhe vetingun, edhe zgjedhjen.